Presidentja Vjosa Osmani e presidenti Malit të zi Milo Gjukanovic shënuan sot së bashku në Prishtin ditën e komunitetit Malazias. Nga aty folëm për bashkëpunimin e ngushtë mes dy vendeve. Kosova dhe Mali i Zi po i ndërtojnë marrëdhëniet më të mira të respektit e besimit të ndërsjellë. Kështu u tha sot në shënimin e ditës së komunitetit Malazez në Kosovë e ku morën pjesë presidentja Vjosa Osmani dhe presidenti Malit të Zi Milo Gjukanovic. Sot, përmes artit dhe muzikës, do të nderojmë kontributin dhe pjesëmarrjen e komunitetit Malazez në shoqërinë kosovare si një pjesë integrale e saj dhe si një vlerë e çmueshme për demokracinë dhe shtetësinë tonë. Kjo ditë është akoma më e veçantë pasi që jemi të nderuar edhe me prezencën e presidentit të Malit të Zi, një mik i madh i vendit tonë dhe i qytetarëve tanë. Në anën tjetër, presidenti Malazias, Milo Gjukanovic, tha se është nderi madh për të, që brenda vizitës dyditore të suksesshme, bashkë me presidentin Osmani, të jetë pjesë e këtij manifestimi solemn në Kosovë. Ne sot jemi këtu që të flasim për kontributet e shumta të komunitetit Malazias në periudhën e intensifikimit të marrëdhënieve të vendeve tona. Nuk mund të mos e vërejmë inercionin e Ballkanit perëndimor. Komuniteti Malazias nga viti 1981 ka pasur pak më shumë se 21.000 Malazias, të cilët me arsye kanë qenë antar konstituiv të territorit të Kosovës. Në anën tjetër, Lazar Radulović, kryetari i shoqatës Malazeze, tha se sot ishte një ditë e rëndësishme për komunitetin Malazias, me shpresën se ky mund të jetë një fillim i ri për komunitetin tonë.